Janë duke thënë që kjo histori e trafikut drogës është zbuluar vetëm pjesërisht. Dhe ka aktorë të pushtetit të sotëm, të cilët janë angazhuar prej 2-3 ditësh intensivisht në këtë çështje për të bërë që gjërat të ndodhin ndryshe. Këto emra do të dalin, unë do t'i nxjerr edhe me emra, do t'i nxjerr edhe me shkresa që vijnë edhe nga Italia, që janë edhe në Shqipëri dhe do të dalin se cilët janë lidhjet e këtyre funksionarëve, zyrtarëve në këtë histori pikërisht me trafikantët e drogës dhe personat në kërkim.